A duhet dërguar prindrit në azil, si mendoni? Absolutisht jo, sepse e para nuk ka njëri cilit njëri i detyrohet më shumë se babës e nonës. E dyta, profetë më sërëm ka thonë, është i malkuma njëri i cili ka njën nga dy prindrit, ose dy prindrit i zep leqëria pranë tyre, e në nuk hynë gjenet në përmjet më shirës ti ndaj tyre. E dyta, njëjtë kërë nërë shumë i burë gjithot, Allah më narujt, o Zotë thot, më shiroj atë dyta sikur më shiroj atë mu. Mos harrim në të funit fare që është shumë rënsirë cilë ashtë. Si do cilë është ti me prindrit sot, do cilën fmi dhe tuj me tonë esër. Absolutisht traditë e shqiptarve nuk ka qanës nuk është që prindrit që në azil, sepse o njëriu që o kushtu e ka hargju jetën për fmine vetë. Nërko që kjo një model i importum Shqipëri nuk o traditë e jona, është model i modernizimit. Po ne mirë është të mërim ato që është e mirë, për ne me modernizimin, jo ato që është e domshme. Pse? Sepse në fund fare, ky popull ka pas një tipar dallues nga këtë popull të rajonit. Familjen e ka pas shumë të fortë, në respektin ndaj prindërve është i pa krahasueshëm. Kjo është një gjë që ne nuk do ta humbim sepse në rast që nuk na vjen dy herë. Do ta kërkojmë, më mirë diin vlerën e prindërit ato që s'kan prindrit hala. Mos më kujto tani se është shumë i bukur ai teatri Pjatra prej Druri. I thotë kjo sinema vitare aktor shumë i madh, padyshim që shumë i madh. Zakonisht gjyshit janë të lidhur shumë me nibrit e me mbesat. E në momentin që nusja e çunit nuk e dote gjyshin, pra boçmos, fiks me këtë çështje në azilit, i thotë masi del gjyshi prej shtëpie, ngel Pjatra prej Druri ku është te gjyshi. Mesa thotë, masi e merr nusja thotë, po me këtë çfarë do të bëjmë thotë. I thotë mos mërzit, thos kem duhet mu i thot mesa. Pse i thot, çat duhet ju thot e jama? I thot, këtë duhet ajepun t'ju nesër, thot. Allah unë arruit. Gjarja e ndodhën në pej që publikuat dje, që farë impakti ju dha? O një pikë shumë rënsishme, është në të vërtet turp shumë i madh, aq më tepër që ishte në ndëshmori. E dyta, është për të kujtuar një pikë e cila thot për dhunën ndaj grave. Nëse së të ofrojë shumë ligji për dhunën ndaj grave, po dhuna që ushtrojnë grat ndaj burrave, aq më keq dhuna është që ushtrojnë grat ndaj grave. A nuk është një sensibilizim? Bile sot duhet ishin vet grat në protestë për këtë grua. Aq më tepër që ishte në ndëshmori, a ishte me vërtet temperaturshme që mos kesh as i lidhim vetë nuk bëhet atë çështje. Jo më thjesht kujdesar azilje. Një mesazh shumë i fuqishëm për OJQ-t, OJF-t e famshme, që dalin mbrojtë grave, po më sa duket, këto më duket se janë me nxjerr grat prej linje. Jo, nuk kujdes për gratë. Mos më kujtoj një thonjë të bukur, shumë e bukur, thotë për punë grave. Po e krahasoti një dietar çështje dhelprës. Bërtit e dhelpra me të madhe thotë, jepi drejta në pulave, i keni shtyp pulat. Po në realitet, mos i pula dalin mbrika fazi, dihet shumë mirë se ç'bëhet dhelpra ato. Kjo është një rol i gruesëm në Shqipëri. I kërken, po drejta pa kufi nuk ka kurkun. Drejtat kanë edhe detyrimet mrena. Por ajo rast shumë i turpshëm, nëse do të hetohet më shumë me nojun, ka raste shumë më ndaja si ky, që nuk publikohen. Mendon se ka abuzim edhe në vende tjera? Absolutisht që po, ka shumë. Bilisht një rast i shtëpisë fëmijës që nuk e dia këtu në Tiranë, në Shkodër, që u diskutonte për vjedhjet e abuzimeve që bëjnë me jetimët. Pra, gruaja natyrisht është me vërtet një kamrullik mrekullik që ka pru Zotin tokë, por ama jo pa gra nuk e meriton atë emër.